Dëshira që ky umet, ky popull, kjo rini, ta merë përsi për një pjesë të përgjegjësisë. Kjo fe kërkon bura, dhe këtë fe duhet gjithë na ta bartim. Jo vetëm hoxhallart edhe pleqt, po të gjithë shtresat e shoqërisë, madje edhe fëmit, po edhe grat, po edhe vajzat. Kjo fe nuk është vetëm hoxhallarve, kjo është fe e gjithë muslimanve. Se cili që ndinë vetën musliman e ka borç dhe detyr me i përhap të mirat e kësaj feje, me i përhap vlerat e kësaj feje, me i përhap dobit që i fitojmë na si njerëz për kësaj feje. Se cili për neve du të bot ushtari kësaj feje, ta mbanë flamurin e këti dinit, pa jardhë mare dhe turp, krenar dhe i gëzuar e i lumtur se është bartës i këti amanetin këtë tokë, në këtë kohë. Tjetë i gëzuar dhe i lumtur se vazhdon karavanin që ka filluar me pejgamber të Allahut, që nga Ademi a.s. dhe Muhammedi sallallahu a.s. e pastaj ka vazhduar me burat e devotshëm, prej sahabëve të pejgamberit sallallahu a.s. deri te ulemat e sodit, edhe muslimant e sodit, e na e vazhdojmë këtë karavan, edhe e vazhdojmë këtë flamur, edhe e vazhdojmë këtë plakadan brezave që vinë pas. Andaj, kush për neve sot, kur është nisë me shku në xhami, ka thirë me vete edhe një shok, ka thirë me vete edhe një kolegë, ka thirë me vete edhe një kojshi, ka thirë me vete edhe një shok klasë, shok mahale, shok pune, shok futboli, shok pa marë parasysh, mos shko vetë në xhami, merë me veti dikan. Ashtu si kur se shumë njerës, kur shkojnë në pun të kota, marin me veti e shok. Edhe kjo, letjet motiv plus për ne që të gjithë të amësojmë njerëzve rëndësin që ka namazi, rëndësi që ka të uhidi, rëndësi që kanë ibadetet dhe dobi që kemi për tyre, dhe të atërheqim vërejtën të gjithve nga pasojat negative që u vinë nëse ata i braktisin këto vlerat mëdhaja islame, duke fillu që nga monoteizmi islam e dhejtë e edukata me e vogël që nga kam supe nga meri sallallahu aleyhi wasallam.